nuk përmbahet Monika Kryemadhi, Rama hetohet nga drejtësia amerikane basha nga Arta Marku. Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi tha se hetimi amerikan do të sjellë një problem të madh për kryeministrin Edi Rama. Teksa u pyet edhe në lidhje me akuzat për Lulzim Bashën, për lobimin rus, Kryemadhi u shpreh. Vetëm se ka një ndryshim që Bashën e heton prokuroria Arta Markut. Problemi Edi Ramës nuk është thjesht fotoja me Obamën, por problemi i tij është që qytetari juaj numër ka pohuar që nuk kanë bërë këtë veprim në favor të Edi Ramës. Dhe tjetra është që në Amerikë thanë vërtet janë elementët dhe mjetet për të kryer këtë veprim, por kush është përfituesi dhe në këtë rast është ai që ka bërë foton. Kështu që kjo është diçka që do ta zgjidh vetë Edi Rama. Këto fotot në fakt kthehen ndonjëherë në Bela. Bëhen si këto fotot e pjeshkave të bllokut në Instagram, se kush doli më bukur, tha Kryemadhi. Teksa u pyet në lidhje me akuzat për Bashën, në lidhje me lobimin rus, Kryemadhi tha se vetëm se ka një ndryshim që zoti Basha e heton prokuroria e Arta Markut, ndërsa zoti Rama e heton drejtësia amerikane.